Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Josep Borrell i ka ftuar në takim urgjent kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për të gjetur rrugën për dalje nga kriza. Ne kemi nevojë për shtensionim të menjëhershëm të situatës dhe zgjedhje të reja në veri me pjesëmarrjen e Serbisë bëve të Kosovës. Kjo është parsore për rajonin dhe për bashkimin evropian, ka theksuar Borrell. Ndërkohë këshilltari i lartë i Departamentit të Shtetit Derek Chollet është takuar me të dërguarin special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Chollet ka shkruar në Twitter se në takimin me Lajçakun kanë biseduar për shtensionim të situatës në Kosovë dhe për mbështetje në rrugën e Ballkanit Perëndimor drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, presidentja Vjosa Osmani konfirmoi edhe njëherë për kushtimin e Kosovës për ruajtjen e paqes dhe të stabilitetit në vend dhe në rajon, në koordinim e bashkëpunim edhe me aleatët. Ajo foli edhe për tendencat e vazhdueshme destabilizuese nga ana e Serbisë dhe vuri tekst të veçantë tek rëndësia e ballafaqimit me drejtësinë të grupeve kriminale të mbështetura nga Serbia, që sulmuan policinë e Kosovës, pjesëtarët e KFOR-it dhe të Ulexit, si dhe gazetarët e qytetarët. Osmani këto komente i bëri gjatë një takimi me një delegacion të ambasadorëve dhe zyrtarëve të lartë nga Finlanda, të cilët po qëndrojnë në Kosovë në një vizitë pune. Presidentja shprehu mirënjohjen e thellë të qytetarëve dhe të institucioneve të Kosovës për mbështetjen e Finlandës për rrugëtimin evropian të vendit tonë. Deputetet e pozitës dhe të opozitës kanë diskutuar lidhur me situatën e krijuar në veri të vendit tonë. Madje, kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka kërkuar nga LDK dhe PDK për krahje për mocionin për rrëzimin e qeverisë. Ndërko, deputetja PDK-s Blerta Deliu Kodra ka kërkuar nga kryeministri Kurti që t'i kërkoj falje sekretarit Amerikan të shtetit Antony Blinken. Ndërka që Anton Quni LDK-s ta se nëse kryeministri ka ditur gjendjen e policëve, atëherë i ka viktimizuar ata. Pse ju lutë na ka hezitime për mocion? Ku o problemi le të më dërgojnë ata që po hezitojnë për mocion? Ku e keni problemin të gjithë ju që hezitoni për mocion? A është e vërtet që e kem humë besimin e shoneve euroatlantike? A është e vërtet që kanë fillu në dëshkime dhe a është e vërtet që e më ka dopsohet? Pse për s'po kini guxim me dalë që cini për vetive më po e votoj mocionin? Qka ka ndohë të opozita ju lutëm? Ku e kini problemin, kolegë opozitar, për dëkë dhe në dëkë, që po menoni halo se kush përfiton për mocionin? Fatkeqësisht, qeveria udhëhequr nga Albin Kurti i ka mbyllur dyert në diplomacitë e vendeve mike, në dyert e miqve tanë me cilët arritëm dhe bashkutuam për më shumë se dy dekada. Sot, si rezultat i qasjes avantureske të Albin Kurtit, kemi më pak sovranitet në pjesën veriore, kemi më pak siguri, më pak rend dhe legjë, pra kemi edhe më pak shtetë. Qëfar kemi sot janë sulmet e vazhdueshme, të papranueshme të partisë në pushtet për NATO-n si organizat paqëruese që garanton integritetin teritorial të Kosovës, për shëbohan si garans e shtetësi son. Nëzitja një gjuhë të tjilë shpërfilse dhe mos mirënjose nga eksponent të pushtetit dhe nga zyrtarë televizis vetëvendosje, është prej qëllimeve të qarta të Serbisë në luftën e saj hibride ndaj shtetit tonë. Arrestimi i tre zyrtarëve të policisë nga njësiti për kontrolin e kufirit, ishte akt agresionin nga Serbia dhe normalisht që ka shkaktuar edhe debatet ndryshme. Debate, analiza dhe diskutime ku në disa raste shkohet aq larg sa që tre policët linqohen dhe shpallën tradhtarë. Dhe nga cilësimet e tila, jo vetëm që fajsimet janë në adres të gabuar, por shfajsohen për gjecit duke i linquar të pafajshmit. Rëmbimi i policëve kufitarë të Kosovës erdhi mu në kohën kur kryeministri Kurti bëri publik planin e tij 5 pikësh
për qetësimin e situatës në katër komunat veriore të vendit, e cila situatë u tensionua nga reagimet e bandave kriminale të nxitura nga Beogradi si rezistencë ndaj punës së institucioneve të Republikës Kosovës për të shtrirë funksionimin e rendit dhe ligjit në atë pjesë të vendit. Të nderuar kolegë, vlerësojmë lart reagimet dhe kërkesat me ngulm të bashkisë ndërkombëtare veçmas të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe përfaqësuesit të Bashkimit Evropian që i drejtohen Serbisë me kërkesë për lirimin pa kushte të tre policëve të Kosovës. Ndërkohë, ministra e punëve të jashtme Donika Gërvalla ka kërkuar që Perëndimi të ndryshtojë strategjinë, të dërgojë diplomatë të tjerë në Ballkan dhe të mbajë qëndrim më të ashpër ndaj Serbisë. Në një intervistë për mediumin gjerman Der Standard, ajo tha se Kosova nuk mund të bëjë vetvrasje politike as për miqtë e saj më të ngushtë. Sipas saj, nuk duhet të lejon disa diplomat problematik që të afusin rajonin në luftë në një aliancë jo të shenjtë me përfaqësuesin e Putinit Vučićin. Në çdo rast, ne do të mbrojmë vendin tonë, sepse mbrojmë shtetin ligjor dhe demokracinë. Vučićin nuk e ndalon dot as me para, as me qëtësim, vetëm me një qëndrim të qartë. BE-a nuk e bën këtë, sepse nuk është me një qëndrim, tha ndër të tjera Gërvalla. Në pikën kufitare mes Kosovës dhe Serbisë në Merdar, po lejohet hyrja e kamionve me targa serbe, por që bartin mallra nga shtetet e tjera. Ndërkohë kamionet me targa serbe që bartin mallra serbe vazhdojnë të mbesin të bllokuar pasi qeveria e Kosovës ka vendosur që ata të mos hyjnë në territorin e Republikës në shenjë reagimi për rrëmbimin e tre policëve kufitar të Kosovës nga njësitë speciale të policisë së Serbisë, rast ky që ndodhi disa ditë më parë. Fejm Gashi është rizgjedhur kryetari Odës fizioterapeutëve të Kosovës në kuvendin konstituit të legislaturës së tretë. Gashi është votuar me 52 vota për, 1 vot kundër dhe 2 abstenime. Ardhnore Ibrahime Gashi dhe Visar Blaca janë propozuar me votuar me aklamacion dhe në kryetar të kuvendit edhe me mandatin e dytë. Gashi ka falendëruar të gjithantarët për procesin zgjedhor dhe për votimin e ti, në këtë pozit. Vazhdojmë me lajmet tjera, serbët e Graçanicës janë mbledhur për të protestuar edhe të entën në një ditë pas arrestimit të një qytetari të nacionalitetit serb në zonën e Graçanicës, i cili dyshohet se ka kryer krime lufte në vendin tonë. Policia e Kosovës ka njoftuar se përkohësisht është bllokuar rruga Prishtin-Gjilan. Sipas policisë, kjo është bërë për t'i përballur sa më lehtë rrethanat që do të paraqiten në qarkullimin rrugor. Ndërkohë protesta ka filluar e qetë. Ndrojmë temë, një person është nxjerrë nga liçeni akumulues i Mitrovicës mëngjesin e sotëm. Policia e Kosovës bashkë me disa qytetarë kanë arritur të tërheqin trupin e një personi pa shenja jete. Rastin e ka konfirmuar edhe zëdhënësi policisë për rajonin e Mitrovicës Avnizaiti. Rreth orës 7:30 minuta, policia ka pranuar informatën se viktima femër rreth 56 vjeçare ka rënë në lumin i bërë. Viktima është nxjerrë nga lumi pa shenja jete, ka thënë ai. Ekuipazhi të zhdukur të nëndecës mund t'i kenë mbetur vetëm disa orë oksigjen, derisa rojet bregdetare të Shteteve të Bashkuarat Amerikës kanë thënë se ekipet e shumta po përpiqen ta lokalizojnë nëndecën turistike, e cila u zhduk derisa po e vizitonte Titanikun. Kërkimi për nëndetësën është dukur po zgjerohet me aeroplan dhe anijesi dhe automjetet e drejtuara nga distanca, po kërkojnë në një hapësirë prej rreth 16.000 metra katror të oqeanit. Më shumë zhurma janë dëgjuar gjatë kërkimit, por mbetet e paqartë se çfarë janë ato, ka thënë roja bregdetare SBA. Kontakti me nëndetësën, e cila ka 5 persona në bord, u humb të dielën derisa po zbriste në rënojat e Titanikut, që gjendet 3800 metra në ndet.
Si pas rojeve bregditare, koha është tani kritike, pasi që brenda nëndecës ka oksigen të mbetur për vetëm edhe disa orë, dhe pas këti afati, gjasa që kush do të mbijeton janë shumë të vogla. Gjithashtu është njoftuar se kërkimeve janë bashkuare dhe anije dhe ekipe të specializuara nga Kanadaja, Britania e Madhe dhe disa vende tjera. Disa ekipe i kanë thënë mediumeve se gjaditës në sonar janë dëgjuar tinguj që mund të jenë shenja nga të mbijetuarit, por deri më tani nuk ka konfirmim se nëndetësja është lokalizuar. Nëndetësja turistike Titan për arsye ende të panjohura e humbi kontaktin të dielën përderisa ishte duke u zhytur drejt mbetjeve të Titanikut, udhtim të cilin e kishte bërë me sukses disa herë më parë, që nga atëherë nuk dihet se çfarë ka ndodhur me nëndetësën apo me 5 personat brenda saj. Ukraina ka sulmuar një urë që lidh Ukrainën jugore me gadishullin e Krimes me raketa britanike me rrezë të gjata veprimi, kanë thënë zyrtarët rusë. Dyrat paralele qonharu dëmtuan, por as kush nuk u lëndua, tha kryebashkiaku i instaluar nga Rusia në Kersonin e pushtuar. Ai tha se ka të ngjarë që raketat britanike Storm Shadow të ishin përdorur në një sulm të urdhëruar nga Londra. Ura është rruga më e shkurtër nga Krimea në vijën e frontit në jug. Është gjithashtu një lidhje e rëndësishme me qytetin e pushtuar të Melitopolit, i cili shtrihet në rrugën bregditare nga kufiri rus përmes Ukrainës jugore deri në Krime. Rusia e përdor rrugën si një urë toksore për në Krime dhe Melitopol dhe mendohet se kjo është një nga objektivat e kundër ofenzivës të Ukrainës, e cila filloi në rajonin jugor të Zaporizhia në fillim të këtij muaji. Forcat ruse pushtuan gadishullin e Krimes nga Ukraina në vitin 2014 dhe më pas në shkurt të vitit të kaluar, ata pushtuan edhe rajonin bregditar jugor të Ukrainës. Vjeshtën e kaluar, Ukraina ripushtoi rajonin Kherson në veri të lumit Dnipro. Një dik në lumë shkatrua këtë muaj në një sulm të dyshuar sabotazhi rus, i cili e ka bërë më të vështirë një ofenziv Ukraina se për gjatë Dnipro. Ofenziva Ukrainës ka bërë përparim të ngadalt, duke pretenduar rimarjen e 8 fshatrave deri më tani. Forcat ruse kanë vazhduar të shënjestrojnë qytetet ukrainase, duke përfshirë një zonë rezidenciale të qytetit të lindjes së presidentit Volodymyr Zelensky, Kryvyi Rih dhe portin jugor të Odesës gjatë natës. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.